Ndonë se më pak se vitet të tjera elektorale, shpenzimet publike u rritën edhe këto vit. Në 6 muajt e parë, financat tregojnë se shpenzimet e qeveris arritën në 209 miliard lek. Krahasuar me një vit më parë, shpenzimet janë rritur 15% ose 28 miliard lek. Si pas të dhënave, rritje më të madhe të shpenzimeve, shënuan investimet publike dhe financimi i pushtetit vendor, po për projekte infrastrukture. Investimet publike të njohura në buxhet si shpenzime kapitale u rritën jo pak, por mbi 55% nga një viti më parë. Vlera e këtyre investimeve arriti në 26 miliard lek, ndërkohë transfertat për pushtetin vendor arritën afro 24 miliard lek, ose 55% më shumë se 6 muajt e parë të vitit 2016. Për të mbajtur në kontroll shpenzimet gjatë viteve zgjedhore, vitin e fundit është ndryshuar ligji i buxhetit. Sipas këtij ligji, në vitet elektorale, qeverisi ndalohet të shpenzojë më shumë se 55% të deficitit buxhetor në gjysmën e parë të vitit. Ky prag nuk është kaluar këtë herë pasi qeveria ka shpenzuar një vlerë prej 46% të deficitit të parashikuar në buxhetin vjetor.